plot ndaj reagimeve që më pëlqejnë apo nuk më pëlqejnë, në tërësi dhe në veçanti ndaj rastit konkret, duhet përsëris qëndrimin tim të prerë se nuk pajtohem kur me marrjen e jetës dhe aq më tepër ekzekutimin në detyrë të zyrtarëve për asnjë lloj arsye. Ndaj dhe kam dënuar dhe dënoj me forcën më të madhe ekzekutimin e gjykatësit Kalaja në sallën e gjyqit dhe përsëri shpreh ngushëllimet e mia familjes Kalaja. Por me këtë rast, duhet theksoj se ekzekutimi publik në sallën e gjyqit i gjykatësit Kalaja, sikur të ishte në një kafene apo mejhane të qytetit, dëshmon shkallën ekstreme të pasigurisë në Shqipëri, narkoshtetin e parë dhe të vetëm në Europë. Në këtë kuadër, vrasja në sallën e gjyqit e gjykatësit Kalaja ngjitet në nivelin e krimit shtetëror. Dhe kjo jo se plumbat u shkrehen nga shteti, por sepse vrasja ndodhi në mungesë të plotë të gjitha përgjegjësive dhe detyrimeve shtetërore, qoftë dhe atyre më minimale për mbrojtjen e jetës dhe veprimtarisë së zyrtarëve të shtetit brenda institucioneve të tyre. Kjo ka vetëm një shpjegim: zëvendësimin e shtetit me narkoshtetit, e ligjit me maliqin. Tani do rikthehem përsëri tek reagimet, duke shtuar përsëri se vrasja e drejtësisë është triumfi i vetgjyqësisë, që në të cilën askush nuk ka të ardhme. Por në këtë rast theksoj se ekzekutimi i gjykatësit Kalaja në sallën e gjyqit, një lloj sikur të ishte në shesh apo rrugë të qytetit, dëshmon gjithashtu dështimin e plotë të reformës të sistemit të drejtësisë nga George Soros dhe sorosianët e tjerë. Të bazuar kjo në korrupsionin më të madh kombëtar dhe ndërkombëtar, reformës që de facto privoi qytetarët shqiptar nga një proces i drejtë ligjor. Si asnjëherë në tërë historinë e tyre, si asnjëherë në historinë e Europës pas luftës. Me vetingun gjueti shtrigash të bazuar në korrupsionin gjysmë dhe 1 milion euro pagesa në Shqipëri, sot për shkak të vakumit që solli ky proces, është krijuar një stok prej 230.000 dosje. Sot qytetarët shqiptar që para reformës së George Sorosit duhet të prisnin 2 deri në 4 vite për një vendim gjyqësor, sipas të dhënave zyrtare të sotme, duhet të presin 4 deri në 6 herë më shumë apo mbi 15 vite. Stoku i dosjeve për të shqyrtuar kërkon sipas ekspertëve rreth 20 vite. Rasti i djeshëm është rasti më dramatik i vetgjyqësisë. Por e vërteta është se rastet e vetgjyqësisë për shkak të këtij sistemi të falimentuar
po shtohen çdo ditë. Duke theksuar përsëri se asgjë, absolutisht asgjë, nuk përligj krimin horror, ekzekutimin e gjykatësit në sallën e gjyqit. Por askush nuk mund mohoj se ai krim makabër dëshmon për shkallën e tmerrshme të korrupsionit të gjithanshëm që ka pushtuar vendin dhe në rastin konkret sistemin e drejtësisë. Siç faktohet kjo edhe nga organizatat prestigjioze ndërkombëtare të njohura. Sot rishfeti dhe gjoba për qytetarin shqiptar në sistemin e drejtësisë është shumë fishuar, krahasuar kjo me çdo kohë para saj. Me çdo kohë para saj. Qytetarët shqiptar duhet paguajnë qimet e kokës vetëm e vetëm për të mundur me afrue dhe shqyrtimin e dosjes tyre nga gjykata. Pale pastaj për vendimin. Sot, dosjet e prokurorëve dhe gjykatësve janë objekt falsifikimesh, manipulimesh, zhdukjesh, dokumentash, krimi flagrant pra, absolutisht një lloj si në kohën kur ato administroheshin nga hetuesit e sigurimit shtetit apo gjykatat popullore të diktaturës. Së fundi, theksoj, se asgjë nuk përligj absolutisht asgjë, marrjen e jetës së një njeriu dhe aq më tepër të një gjykatësi në detyrë, por përdorimi i drejtësisë si armë politike nga narkoshteti është kriminalizimi dhe dështimi i saj më i madh që Ramoduro i ka bërë këtij sistemi. Kur ndonjëherë drejtësia jonë nuk ka qenë në gjendje dramatike që është sot. Faleminderit. Zoti Berisha, duke qenë se ngjarja e ditës së djeshme ku një gjyqtar u vra në sallën e gjyqit cilësohet si më e rënda në sistemin gjyqësor shqiptar, të paktën nga deklaratat në rangun e qeverisë që nga kryeministri Rama që thotë se kjo ngjarje duhet shërbej për të miratuar kodin e ri penal, ndërkohë nga ana tjetër dy ministret përgjegjëse tentojnë në një farë mënyrë të shmangin përgjegjësinë e ministrive që drejtojnë për sigurinë, sistemin e sigurisë në gjykata. A kërkon Partia Demokratike ndonjë dorëheqje të ministrive përgjegjëse të brendshmes apo asaj të drejtësisë apo edhe në rang kryeministri për këtë ngjarje? Kush duhet të mbajë përgjegjësi? Faleminderit. Së pari, po të kishte minimum, po të ekzistonte përgjegjësia dhe minimumi i saj, ngjarja nuk mund ndodhte kur në sallën e gjykatës apelit. Po pikërisht se nuk ka asnjë lloj përgjegjësie dhe nuk mban askush përgjegjësi. Ramaduro thot fajin e ka kodi penal. Dëgjoni. Ai kod që lejon dënime nga më të mëdhat. Ministrat apo pseudoministrat e tij, si t'i quajmë, në kor fajin e ka arma pa leje. Po njerëz të shpifur si këta nuk mund të ketë të turpshëm. Këta turprojnë qytet, fshat, vend, krahin, fis dhe çdo gjë. Këta janë, se si të vrapojnë. Ky është një përpjekje e Ramës për të nxjerrë, për të kaluar kodin Rakipi, Ramaduro Rakipi, kodin e narkodiktaturës. Shfrytëzon gjakun jetën e një gjykatësi për të kaluar kodin e narkodiktaturës. Nuk ka si mungesë në kod. Nuk ka si mungesë. Si mund të ketë
Kush e pengon detektorin, më thoni ju mua. Vendosjen e detektorit para sallës gjyqit. Funksionimin e detektorit. Kontrollin me detektor. Kush pengon? Rojet, të ketë roje salla e gjyqit. Kush pengon to? I pengon korrupsioni dhe mospërgjegjësia e plotë. Kjo është. Pa shkoni. Kështu sa i papërgjegjshëm, ky që ka ta ndisi drejtësinë me George Sorosin në këtë gjendje katastrofale. Në këtë gjendje ku qytetari duhet pres 15 vite. Ky është rasti më flagrant i vetgjyqësisë, por raste të tjera ju garantoj ka plot të regjistruara vetgjyqësie. Qytetarët janë privuar nga procesi ligjor. Nuk ka një proces ligjor të drejtë, proces ligjor i drejtë kur ndodhet në kohën e dur. E ka kusht kjo, kusht në konventa. Gjykimi sipet për një herë, natyrisht. Do në kohën e vetë, do në 2, do në 3, do në 4 vite. Hajde të themi 5, po kur 15. Po kur vetë drejtues e këtyre institucioneve kanë deklaruar se do në 15 vite një dosje në apel për të shqyrtuar. Vetë ata kanë deklaruar, që është të vërteta, me përgjegjësi këtu, se nuk ekziston procesi gjyqësor më. Se ata e din, çdo jurist e di, që një proces gjyqësor që do jepet, një vendim që do jepet pas 15 vitesh s'ka asnjë vlerë. Këto natyrisht nuk justifikojnë vetgjyqësinë, po kjo është katastrofë, kjo është një falimentim i sistemit ekzistues. Dhe këtë falimentim sistemit ekzistues, e Dirama përpiqet ta maskojë me kodin jo, mor. Ai kod, ai lejon dënim për jetë. Çfarë kërkon nga një kod tjetër ti? Ky kod lejon dënimin për jetë të kriminalëve dhe janë dënuar me këtë kod në dhjetra, që i ka liruar e Dirama mrapa. Po, i ka liruar ai gjati, e ndëgjuat atë Rumin që i thoshte, alo, me atë gjati jemi marrë vesh. Kush është ai gjati, na thoni pak? Erion Braço është ai gjati? Ha pra, më thoni pak, se mediat heshten, të gjitha heshten. Kur doli i gjati, nuk u hapën me tituj, kryeministri. Në marrëveshje me Rumin. Jo. Pra, kjo është hipokrizi, kjo është tmerr. Kjo si të çfryzosh vrasjen e një gjykatësi. Ta vrasësh për s'dyti në këtë mënyrë. Pavarësi absolute. Shkoj ai, u fut, ja numëroj sa dha vendimin. Po, tjetër. Zoti Berisha, nesër konferenca e kryetarëve do të kalojë ngritjen e 2 komisioneve, Komisioni i Reformës Zgjedhore dhe Komisioni i Reformës Territoriale. Partia Demokratike do të marrë pjesë në këto 2 reforma? Pres informacionin e kryetarit grupit parlamentar dhe të përfaqësuesve tanë në kryesi, diskutimin në grup për të dhënë mendimin për komisionet që ju pyesni. Zoti Berisha, Mariglen Kume nga MCNTV. Më datë 11 tetor është data e fundit kur partitë politike duhet të regjistrohen në KQZ për zgjedhjet e 9 nëntorit, zgjedhjet e pjesshme për 6 bashkitë. Partia Demokratike a do të regjistrohet në zgjedhjet e pjesshme për 6 bashkitë? Partia Demokratike do të zbatojë rigorozisht ligjin elektoral, kodin elektoral edhe në këto zgjedhje. Pa diskutim, por modalitetet e këto janë çështje të ekspertëve të kodit zgjedhor, por ne zbatojmë kodin zgjedhor. Berisha, për t'ju kthyer edhe një herë ngjarjes makabre.
Ju bëni përgjigje sistemin e ri të drejtësisë, se po ashtu partinë në pushtet për situatën e krijuar me gjyqjet, me zvarritjen e proceseve gjyqësore. Por historia e autorit në fjalë, autorit të krimit, daton jo vetëm në kur socialistët ishin në pushtet, por edhe kur demokratët ishin në pushtet. A ndjeni përgjegjësi për mosdënien e zgjidhjes për problemin e pronave si politikan i asaj kohe, e po ashtu që shpesh herë qytetarët edhe në kohën tuaj janë zvarritur për vite të tëra në gjykata pa marrë drejtësi, për shkak të padrejtësive që mund të jenë bërë nga zyrtar të lartë kohës apo edhe njerëz të drejtësisë që mund të kenë qenë në ndikimin e pushtetit tuaj aso kohe. Së pari, duke mos hedhur poshtë atë që thoni ju, nuk kam njohuri, dhe me qenë se nuk kam njohuri, unë nuk pranoj të komentoj dosjen konkrete. Por në qoftë se shton problemin për pronat të tërësi, absolutisht pranoj se ka patur gjatë qeverisjes sime dobësira dhe tmeta, por sikundër do të them këtu se gjatë asaj qeverisje janë firmosur, janë dhënë 54.000 vendime kthimi, kompensimi të pronave për pronarët shqiptarë. Dhe këto, unë mund t'i them me shifra konkrete, 1 miliard e 55 milion e 700.000 metër katror tokë është rikthye pronarëve legjitim. Mira objekte u janë rikthye. Duke thënë këtë, nuk është se pati zgjidhje përfundimtare, po e lam proces në vazhdim. Tani, për sa i përket sistemit të drejtësisë, unë nuk pretendoj se ai ishte një sistem i përsosur, po ishte i pakrahasueshëm me të sotmin. Mbasi, ka unë cili do që dëshron, i këshilloj të marrë raportet e Komisionit Evropian të viteve 2008, 2009, 2010, të cilat flasin për gjithë sektor. Ato raporte tregojnë se zbatimi vendimeve të gjykatave, që është një nga treguesit më themelor të funksionimit drejtësisë, tregojnë se ishte në nivelin e disa vendeve të Bashkimit Evropian. Ato raporte tregojnë, nuk flasin kur për 15 vite pritje të një qytetari për një vendim gjyqësor. Jo, ka patur korrupsion, po janë të dhana të sakta. Gjithçka u manipulua në funksion të reformë drejtësisë. Nga ambasador të korruptuar, zyrtar të korruptuar nga Edi Rama, zbashku të gjithë, Sorosi, klani Sorosit. A ju kujtojnë ju ato pollet e sondazhet, që nxjerrin drejtësi në krye të korrupsionit që nuk ishte kurrë absolutisht, i kam unë pollet tjera. Sepse donin të bënin, donin të shtonin drejtësi në dorë të ekzekutivit Edi Ramës. Vllautin, Don Arlu, njerëzit do më të korruptuari që ka patur, që kanë shkelin tokën shqiptare të dy. Të dytë. Të faktuar kur them këtë. Që bënin presion ditë e natë mbi njerëzit, që organizonin polle bashkë me Fondacionin Soros. Këta janë autorët. Tani, unë e di që ka mbrojtës prapë të këtij sistemi, po ne do qëndrojmë në vërtetën e qytetarëve. Do qëndrojmë në atë që sot qytetarë shqiptarë janë vetëm në Europë, që nuk kanë të drejtë, kanë humbur të drejtë një procesi ligjor. Të drejtë. Që të thotë proces ligjor në kohë të duhur. Pra, por unë kam 12 vite që jam larguar nga pushteti. Në 12 vite, po të mos note kjo katastrofë, çështja e pronave nuk ekzistonte më. Zgjidhej. Ju, po të doni, mund të shkoni të shifni arkiven.
ka patur një avancim shumë të ndjeshëm në kthimin dhe kompensimin e pronave. U digitalizua kadastra e 6 qarqeve më të mëdha. A e dini ju se vetëm nga regjistri i kadastrave u vodhen, u shkullen 13.000 faqe. Këtu janë dhe rëndësua para jush. 13.000 faqe. Fatmirësisht që ato janë dhe në digital. Por nga regjistri u shkullen. Kjo është kështu u bë. Unë për dosjen konkrete, unë nuk marrë përsipër të komentoj një moment, në thanë, sepse kanë thënë se kanë folë për Lorenz Lukën, atë mund të them unë ju se absolutisht ndërtesa nuk ka qenë pronë e bashkisë. Pik. Nuk ka qenë pronë e bashkisë. Dhe nuk hyn dosje, por sipas ligjit, në qoftë se qytetari paguën privatizimin, shteti është i detyruar ose t'ja kthej me njëherë, ose të paguaj qera me vlerë tregu për të gjithë kohën që nuk ja kthe. Kaq, ky është ajo që mund të them. Po, ju lutem, nuk duhet të futem sepse asgjë nuk di për dosjen. Di që gjykatësi nuk mund të vritet, kurse si. Di që gjykatësi duhet të ketë mbrojtje maksimale në sallën e gjyqit, di që ai u vra në sytë të gjithë popullit shqiptar në mënyrën më makabre. Këto janë, dhe u them atyre të cilës unë e pash, që nuk është se spati njerëz që duhet okitën, nuk është se spati, po ju them se e keni shumë gabim. Nuk është vetë gjyqësia zgjidhja e drejtësisë. Vetë gjyqësia vërtet çfryn ato inatet urrejtjen apo padrejtësinë, reagon ai padrejtësisë, po të patardhme. Por patardhme. Edhe një pyetje të fundit që më lindi tani. Shpesh herë kohë të fundit kemi parë që si ju, si zoti Rama, kanë pasur një gjuhë të ashpër ndaj prokurorëve apo gjyqtarëve të caktuar. A mendoni, shpesh herë ju, qoftë nga kjo celi, qoftë nga dyert e SPAK-ut, ju keni pasur akuza për shembull të forta ndaj drejtuesit të SPAK. Pyetja ime është, a ka ardhur koha që të paktën referuar edhe duke u bazuar në këtë ngjarje të rëndë, që politika të moderoj gjuhën ndaj njerëzve të drejtësisë? Ju lutem, mos krahasoni të pakrahasueshmet. Mos krahasoni të pakrahasueshmet. Çfarë mund të them unë ju? Është të vërtetë. Po mos harro se unë jam kryetari i opozitës. Dhe nëse ti mban në detyrë një gjykatëse delinkuente dhe mban atë vetëm për qëllime politike, se ka dosë në Ilir Mec apo tjetër kujt, ti damkos drejtësinë. Unë nuk mund të mos u flas të them shqiptarëve të vërtetën, më falni, Dhe nëse unë kam folë për Irena Gjokën, besoj se jeni dishmitar, se për çdo denoncim kam nxjerrë dokumenta. Nuk kam bërë asnjë denoncim pa dokumenta. Kam deklaruar se e kam shkarkuar për korrupsion dhe e kam mohuar, kam nxjerrë vendimin për korrupsion. Kam deklaruar se është përzan nga Greqia për falsifikim dokumentash. E kam mohuar, kam nxjerrë dokumentat nga autoritetet greke që ka qenë. Kam deklaruar se ka e dënuar me burg nga gjykata greke. E kam mohuar, kam nxjerrë dokumenta, ashtu apo jo? Kam nxjerrë para jush dokumentat e drejtësisë greke që e ka dënuar. Pra, kam deklaruar se ajo këto nuk i ka deklaruar në formularin e dekriminalizimit. Kam nxjerrë formularin e dekriminalizimit ku s'janë të denoncuara asnjë dhe kjo përbën krim. Kam deklaruar se kjo nuk i ka deklaruar në formularin e vetimut. Kam nxjerrë dokumentat se bën krim. Pra unë, dhe kjo mbrohet
nga Altin Troplini, i cili ka hapur dosje pa emër vetëm për ta mbrojtur, për ta mbajtur në detyrë. Më thuj pak, a nuk është detyrë imja si deputet, si kryetari një partije politike të bëj publike të gjitha, a e dini që kjo që bën ajo është krim në vazhdim quhet, se çfarë bëri ajo? Kur unë solla dosjen, dokumentin me vula apostile të dënimit saj me burg, ajo i tha një revistë apo gazete Birn, se unë nuk kam asnjë dënim. Kjo quhet krim në vazhdim. Dhe ajo mbahet në detyrë. Po prandaj dhe njerëz, jo, shiko, atëherë, kujt është kjo? Atë Mane Dirama. E Mane Dirama me Altin Troplinin, sepse kusur kanë gjykatës dhe prokuror tjerë të mbajnë turpet e saj? Ose, po marë Altin Troplinin. Asnjë gjë. Asnjë akuzë. Absolutisht asnjë. Nuk i kam bërë dhe sleroj vetës kur t'i bëj pa fakte. Po, e kam akuzuar për dosjet elektorale. 194 dhe 339. është fakt ajo. Është fakt botëror, fakt ndërkombëtar. Dhe ky mercenar, ky ushtari i Merlals, që e merr në pyetje, i bën 19 pyetje dhe se pyet për vrasjen, për cilën duhet ta pyeste, ky amniston krimin elektoral. Kam paraqitur para jush dosjet e kolegëve të tij që marrin para nga banda e Elbasanit. Aty i ka. Çfarë do të bëj unë? Ti fsheh këto? Më thoni ju më pak, ja më thujti mua. A është detyra ime ti bëj publike këto? Dhe ky, jo që s'ka majtë qëndrim, po mendoj se do më kërcënonte po të publikoja dosjen. Pra ti fshihja unë sipas tij. Ndërkohë kur thirrri njërin prej tyre, pas e ngrita, unë çfarë i thaj? Po shif pak ato pyetje që i bëri Merlalsi. Edhe uli kokën. I Merlala u akuzua për vrasje nga i pandeuri, nga i penduri i drejtësisë. Dhe ky vetëm për vrasje se pyeti dhe i Merlala i lirë. Pra, tjetër, ka katër banesa. 3 vetat, njërën kolovar tek vjehri. Ta imagjinoni ju, se si është ndërtuese. Pra, unë nuk akuzoj njëri kur pa fakt. Por, natyrisht, unë s'mund të pranoj kur. Akte të tilla kriminale. Dhe të garantoj ju që këto janë arsyet sepse është ai reagim, shifni pak, se si ka reaguar pas statusit tim e tjerëve me radhë apo njerëzit, më thonë, që është për mua i papranueshëm reagimi, e them tu. Po, vetëm një gjë, mos mendojmë se njerëzit hanë barë. Jo. Njerëzit kanë logjikën e tyre, kanë ama dhimbje të madhe, kanë dhimbje të tmerrshme nga mungesa e procesit ligjor. Kanë dhimbje të tmerrshme. Është mjafton vetëm kjo për të përmbysur çdo regjim. Edi Rama, pse i ka sulmuar, të lutem? Edi Rama i ka sulmuar sepse nuk arrestuan Sali Berishën. Sepse nuk arrestuan, jo këtu jemi. Kujto pak fjalën e tij spakun që e krijuam ne. Sepse nuk arrestuan Ilir Metën. Edi Rama i ka sulmuar sepse ata që i paguajnë miliona për katët shtesë ja u legalizon, kurse prokurores që zbaton vendimin e tij strikt i bën gjyqin publik dhe i kërkon të largohet. Apo gjykatësin, që mua më thanë një gjykatës i ndershëm, nëse njoh fare, po, që jep një vendim në përputhje me vendimet ekzistuese, i vërsulet
si rrugaç ordiner, po. S'mu t'i thosh tjetërit të jashu, kam thonë. Pse është gjykatësa, çfarë do thotë? Të çrujzosh pushtetin për të fshat tjetrin? Je më keq se rrugaç, ta them unë. Se kur ke pushtetin, e frenon gjuhën 10 herë. E frenon gjuhën 10 herë. Po kur i vërsulësh një njeriu që bën ligjin aty, çfarë krahasimi kanë atë? Më thuaj mua këto të dyja. Ata zbatojnë ligjin, ky sulmon. Kurse unë luftoj për ligjin. Nuk sulmoju. Gjykatës pa fakte dhe pa interes publik. Nuk kam asgjë personale në këtë mes. Jo. Nuk do t'i ngatrojmë gjërat. Se nuk i shërben. Tani, një moment tjetër shumë i rëndësishëm, është intervista që dhamram George Papadopoulos, një nga viktimat më kryesore të ekstremit majt në Shtetet Bashkuara të Amerikës, një ish këshilltar, mos gaboj unë, elektoral i presidentit Trump në mandatin e parë, një person që u përpoqen ta korruptojnë dhe ta bëjnë pjesë të vetën sorosiant dhe ekstremistë të majt, por që qëndroj u përballë dhe me burgjet e tyre dhe mbeti i pathyr dhe i pamposhtur si njeri. Zotëria në intervistën e tij bën të qartë për çdo shqiptar se Edi Rama është në rreth të kuq. Në rreth të kuq. Dhe se nuk shpëton sepse është një me Mek Gonigalin dhe e mbron Altin Troplinin. Sepse nga Mek Gonigali ka heq licenca nafte dhe ka dhënë licenca nafte. Sepse ka paguar Mek Gonigalin me ndjek dhe përsekutuar opozitën shqiptare. Sepse Mek Gonigali ishte element kryesor një komplot. Në komplotin më të madh në histori, komplotin që bëhej për të përmbysur presidentin e Shteteve të Bashkuara pasi të zgjidhej. Edi Rama dhe ju e ndëgjuat. Dhe nuk u ndal në dosjen tjetër të Duçkës me kinezët. Edi Rama ka me kokë i lidhur me drogën, me dosjen e drogës. Besoj se ju ndisni lajmet. Aktualisht armiku numër 1 i jashtëm për Shtetet e Bashkuara janë kartelet e drogës. Ju i keni pasi po gjuhën anijet e drogës në ujëra territoriale, në ujëra ndërkombëtare, po ka deklaruar se do gjujmë dhe në ujëra territoriale. Tani, më thoni ju mua, me gjeni njëri, një kryeministër në Europë, a dini ju tjeti lidhur si Edi Rama me klanet e drogës? Si i thoshte Rumi, a i gjati jemi marrëvesh me atë gjatin. Kanë 3 ditë mediat e qeverisë që hapen me tituj, o bobon në Navi Rama, fjalën e ka patur për deputet, se po të vi Rama për deputet, s'bëjmë do të vrasjet. Imagjinoni, Imagjinoni ku shkon, dhe ato ja quajnë merit. Po këtë tjetrën që jemi marrë vesh me atë gjatin për të vjedhë tokat, e tjerë, këtë nuk e japin mediat e qeverisë.
Këte e censurojnë. E censurojnë. Arubën e censurojnë. Këni gjuhë të flasin për luftim hysin dhe Sinaloan, luftim hysin në zyrën e Rams. Ja, këto, tashti erdi koha. Erdi koha. Sa do që përpiqen të mbrojnë, sa do që ka për fat të keq edhe të huaj, që kur ndigjojnë fjalën narkoshtet, turfullojnë. Po unë them se ky është narkoshteti më i shëmtuar, i parë dhe i vetëm në Europë, që po shkatron Shqipërinë. Dhe që çdo ditë, ja urdhë, kemi atë gjatin atje. Kush është ky që tha kemi atë gjatin? Njeriu që i tha bashkëpunëtorit, duhen një 10 viktima. Çekiçi i pari, Lul Berisha i dyti, i treti sigurisht e Dervishi, pastaj të atjerët janë të paranësishëm, po jetë do i vrasim, do i fshim. Ja pra. Çfarë mund të themi për këto gjëra? Kështu që është për të ardhur keq që edhe këte interviste censurojnë mediat. E censurojnë. Në vend se të kenë titull madhor, që Edi Rama është hetim, nuk mund të shpëtoj hetimit. Jo. Pyetje tjetër? Faleminderit.